Po të shikosh fotot e vitit 2016-2017 të gjithë vlorës mbushur me anije italiane, që duke në anijet italiane mbushur gjithë. Ato anije nuk ishin për në Shqipëri. Nuk ishin pjesë e pushtimit të vlorës. Ato ishin anije që qëndronin aty për të operuar në Adriatik dhe në Jonin Verior. Pra, ishte bazë logistike ose bazë e flotës italiane për të vepruar kundër shtarëve të ti në detë. Kjo është e gjithë, pra ndaj gjuhë vlorës është i rëndësishëm dhe të pakt nga viti 1800 në basë rënjës Venedikut, ka qenë pjesë e konflikteve të 4-5 fuqive të mëdha. Vazhdimisht, Venediku në fakt vetëm gjirin e vlorës nuk e lëshonte edhe në kohën e Turqisë. Sepse është i rëndësishëm kontroli, që kontroli kanalit të Otrantos, është i rëndësishëm për Adriatikun, sepse e kthen Adriatikun në një liqen të NATO-s. Është e rrethuar nga vendet e NATO-s dhe në qoftë se ti bllokon Adriatikun, automatikisht ti e ke kthyer në një liqen të sigurt. Dhe kur flasim për Durrësin, për çështjen pse duhet Durrësi dhe jo Porto Romano për NATO-n e tjera, ka dhe është edhe porti i Aleksandropolis në Greqi. Pse nuk tenton NATO të përdori atë si koridor për drejt lindjes, po që është më i shkurtër, po kërkon të përdori Durrësin. Sepse Aleksandropolis gjendet në detin e Gjë, në një hapësirë detare jo të sigurt nga kundërshtari, për shkak të ishujve e tjera, pra ka probleme, është i hapur nga kundërshtarit. Kurse Gjuhë Durrësit dhe Gjuhë Vlorës me të bllokuar kanalin e Otrantos janë pjesë e një zone të sigurt detare. E kthen në liqen. E kthen në liqen, sepse pika me dobët e çdo lloj lëvizje trupash është momenti i zbarkimit nga detin tokë. Ky është momenti më i vështirë, më vulnerabël i të gjithë operacionit. Dhe kjo është arsyeja që kur flasim për gjuhën e Durrësit apo të Porto Palermos, në fakt për portën e Durrësit apo për Porto Palermo, duhet kemi parasysh që nuk na kjo cilësi nuk i takon vetëm portit Durrësit, po të gjithë gjuhë të Durrësit, pasi ai lejon kapacitet e zbarkimi masive drejt lindjes. E qartë. Atëhere, përsa i përket historisë së Sazanit, kur fillon dhe bëhet i rëndësishëm Sazani? Kuptohet, Venediku ishte, dhe më thënë, ai që i dha rëndësirë më të madhe. Po e populloj Venediku, apo jo? E kishte si një bazë të tin, ki parasysh që dhe mbas Venedikut, kuptohet që ka kaluar në për letra të Britanikët, Grekët, miljes në atë periudu i kjoj dhe e kishte dhe një... E kanë pasur pretendim Grekët, do me... Jo, në vitin 1815 atë e morën Britanikët dhe ishte pjesë e ishëve Ionian ose që quesh Diapontes, Republika Autonome e Ioniane, por që kishte dhe me Diapontes. Ishë 11 ishujt Grek, ose 11 ishujt Korfuzi dhe ishujt e tjerë dhe Sazani. Por në vitin 1864 Britanikët ja kaluan Greqisë me një traktat. Po, dhe e vërteta është që në këtë periud kontrolën e kishin Osmanët, sepse në fakt në vitet 1870 rezulton që janë bërë investimet e para në Sazan ku është nështuar Feneri, përëndimori Sazanit, në më thënë që është bërë ndërtimi Fenerit. Këte e shkruan një biolog që ka arë në Sazan në vitet 1890. Dhe këtu fillon, po Britanikët ja kalon Greqisë. Greqia në fakt nuk ushtroj kontrol në Sazanin deri në vitin 1912. Në 8 nëndorë, 1912, Greqët pushtuan Sazanin. Vetëm 20 ditë para shpallës pavarësisë. Dhe e kanë qëndruan Sazan dhe një janartë të 14-ës. Është blokimi famë shumë i Gjirit Vlorës. Gjirit Vlorës, goditjen me artileri, por ata nuk e përdorën vetëm për këtë qëllimë. Për të blokuar Gjirin e Vlorës, ata e përdorën dhe si një pikë logistike për të mbështetur forcat sërbe në veri, në Shkodër. Biles është një histori, një kryqëzor në 12-13 mars, 1913, në Shqipëri ka bërë inkursion një kryqëzor turk.
kryzori e kishte emrin Hamide. Kryzori, në fakt, Shqipëria ishte e pavarur, po ekzistonin vetëm forca turke në Shkodër. Acha. Komandanti ishte vrarë që një janar, gjendja ishte shumë e keqe, dhe Perandoria Osmane vendos të dërgoj ndihmë për ta. Dërgon kryzorin Hamide, i cili në fakt në ndimat nuk i qoj në Shkodër, sepse në Shëngjin, sepse Shëngjini ishte i kapur nga Marazezët dhe Sërbet, por i zbriti në Seman, në portin e Semanit. Në portin e Semanit. Ka pasur port Semanit? Po, ka pas port Semanit deri vonë. Edhe në kohën, po, ka pas deri vonë port. Po, pse nuk ekziston më ka sepse avancuar deti? Levizi ka, shko, deti tek ne ka levizur. E këto ka sidomos nga Durrësi, nga Këpi, nga derja Shkumbin, derja e Vjosës ka goxha ndryshime të konfiguracionit të vijë dëtare. Po, ka goxha. Dhe... Në Divjak, për shembull, po, është tërhequr shumë. Tërhequr shumë. Ndërsa në vendet të tjera, në Darzez, ka avancuar. Ka jashtëzakonisht ndryshime, kjo zonë. Jashtëzakonisht. Dhe mbasi mbaroi, mbasi zbriti municionet, ushqimet dhe parat, që në Seman, atëre bëri një kursion në Durrës, goditi disa objekte në tokë, dhe pasaj bëri një kursion në Shëngjin, ku mbyti 6 anije greke, logistike, që këshin vajtur për të ndihmuar forcat marazeze dhe sërbe, dhe një anije austro-ungareze, mbyti, austro-ungarezia nuk u mbyt, kurse greket u mbytën, 5 u mbytën, të cilat ishin me municione, ushqime dhe me hajvanë. Për të ndihmuar ushtrin sërbe dhe marazeze, me thënë, dhe Sazani është përdorur pikërisht jo si një pikë logistike, në kuptimin që të furnizoshin, sepse, por si një pikë kalimi, pikë ndërmjetëse, pikë mbështetëse për të arritur. Akoma nuk ishte bërë porti? Jo, porti është bërë në vitet 30 e kanë bërë italianë si që është sot.